Unë mendoj sa kish mungesa Prishtina kemi edhe na, për shkak që dy javë ditë pjendu palafaqu me qitë gripin sezonal. Edhe Brooks e Prince janë të smur, kanë lujtë smur, për shkak të rosterit që i kemi të pak. Holloway mungoj, ai është duke qëndru në rehabilitim një stëngë për shkak gripit. Dhe që kjo është rosteri jonë, kemi bë paraqitje të mirë, jemi të bë paraqitje besoj të mirë që 3-4 ndeshjet e fundit, po çreku i katërt po është fatal për neve. Unë mendoj që është mos provoja e lojtarëve, besoj vendur, sepse nuk kemi dikon që është lider në çerekun e katërt ta marr përsipër fitoren. Unë mendoj që kemi luajtur 3 çerek shumë mirë. Unë besoj që edhe trajneri unë është i kënaqur me 3 çerek, po katërt në çerek kam nda kritikuar shumë. Edhe mendoj që mbrojtja ishte të lëndë për të dëshiruar, për shkak që nuk po luajmë mbrojtje, nuk po përkrahim njëri tjetrin, rotacioni është shumë i keq sot ishte dhe kemi psu kush atlet mund të themi, edhe topat ofanziv që po na ndodh tash e prej fillimit të sezonës për shkak të mos qendrës edhe mos gjatësisë, po prap nuk është arsyetim për shkak se boksautin do të më bësi i vogël si i shkurt. Unë mendoj që ky është ushtrimi jon, ky është paraqitja ishte e mirë deri në çrekun e katërt. Gjithsesi Labinati përmendë shumë gjëra, por pavarësisht faktit që nuk po arrini deri te fitoria, ti si lojtar dhe si kapitan, a mendon që kjo është një përvojë e mirë për lojtarët e ri i Stogas, të cilët po kanë mundësi të shfaqin potencialin, por edhe të fitojnë atë eksperiencën që ndoshta në vitet në vazhdim do t'i ndikojnë për të mirë tek ata? Synimi ju në atë aspekt u arrit, për shkak që na jemi të lutur me lojtarë vendore dhe jemi të lutur me lojtarë të Stogut, apo kupton, tash na ka ardhur trilioni edhe donati me anë nivun. Por është provojë e mirë për lojtarët e të Stogut që po bojnë edhe paraqitje të mirë. Unë mendoj që jemi të bë paraqitje të mirë për shkak se është viti i parë ju në Super League, edhe secili lojtar unë mendoj që është fiti i parë dhe nuk mundet, nuk kaç është kapaciteti ju, apo kupton. Edhe unë mendoj që kemi mbi dhon basketbollit lojtar, edhe kemi mbi dhon basketbollit lojë të mira.